Shqipëria dhe Kosova kanë anulluar një herë pjesëmarrjen në samitin rajonal që do të organizohet të hënën në Bosnjë-Hercegovinë. Ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Sakaj njoftoi të dielën se pjesëmarrja në nismën procesi bashkëpunimit për Europën Jug-Lindore është refuzuar në shenjë solidariteti me Kosovën. Trajtimi që i bëhet Kosovës nga organizatorët është i papranueshëm dhe shkon përkundër atmosferës së besimit, marrëdhënieve të mira fqinjësore dhe stabilitetit që ne synojmë. Nuk ka bashkëpunim pa trajtim të barabartë. Ne jemi bashkë. Shkak për refuzimin e konfirmuar një ditë më parë edhe nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, u bë ftesa zyrtare drejtuar kryeshtetarit në Prishtinë. Në një shkrim në rrjetet sociale ai sqaroi se kryesuesi i presidencës serbe të Bosnjë-Hercegovinës, Milorad Dodik, i kishte kërkuar që të mos përfaqësohej në punimet e samitit si presidenti i Kosovës. Sjellja e Bosnjë-Hercegovinës është e papranueshme dhe paradoksale, dhe tërësisht anti-europiane, që nuk dallojnë me ato të Serbisë. Republika e Kosovës mbetet e përkushtuar për fqinjësi të mirë, bashkëpunim rajonal dhe të ardhme euroatlantike, mirë po nuk pranon të nështrohet dhe të diskriminohet nga askush. Prishtina vendosi të bojkotojë nismën e bashkëthemeluar nga Shqipëria edhe shtatorin e kaluar, e nxitur nga deklarata e përvajsuesit të Republikës Serbe Dodik, se krye diplomati i Kosovës Bexhet Pacolli dhe delegacioni kosovar nuk ishin të mirë se ardhur në vendin e tij.